Najmë, të lutëm, do e bëjmë një shkëputje për të lidhur për mes Skype me Rifat Haxheun, ish drejtor i drejtorisë informative në Ministrinë e Mbrojtjes Republikës së Kosovës. Përshëndetje, zotëri Haxheu. Përshëndetje, Ervan. Zotëri Haxheu, ndalemi duke pasur parasysh që jemi në përvjetorin e vrasjes dje, ka pasur një përvjetor të vrasjes së Ahmet Krasniqit. Zotëri Haxheu, ju keni qenë në makinë në momentin kritik. Si e mbani mend atë natë? Po, para se të flasim për atë moment, vetëm 2-3 detaje. Lidhe me disa gjëra që u thanë, atë sa kam dëgju, lidhe shembul me kamerat në objektin numër 1, se kemi qujtë rruga Elbasanit, kishte kamera dhe ishte njëri prej trupërojve 24 orë të kamerat, dhe kur arrinte, kur shihe vetura që zbriste rrugën nga rruga Elbasanit, dikur që hapë të dyrë dhe me shpejtësi, mbyllëshin dyrë prapa, dyrë prapa veturës. Tjetëri detalj, cilin e kom analizuar, se kom bëjë që një për të gjera se isha përgjët si zyrës i drejtorisë informative, kur në ndaluan të fakulteti, policia i cili ishte, nuk ishte uniform, e mori vetëm pasaportën e Ahmet Krasniqit dhe u largua dhe foli me dikë në përmjet atyre pajisjeve që i kanë policia, kjo është patjetër të thuhet, edhe sa i përket armëve në objektin ku unë isha, ku ndodhe atentati, ne kishim armë, Rifat, ishte, kishte fytyrën e mbuluar, e kishte... ...emrën kujtim dhe i prezentohi si pontor i shikut. Pse ndodhi ndrimi i vendbanimit, zotë Haxhiaj? Pse ndodhi? Për shkaqe sigurie? Apo pse? Apo pse u ndi një farë forme, zotë Krasniqi, jo i sigurt edhe i kërcënu mas gjitha të në që i kishë ndodhe mas atmosferës që i kryu pas vrasjes sa Zemajdarit? Unë nuk jam kompetent për gjithëm se ndodhe ajo ndryshim i vendbanimit, po ka qenë një befasi, edhe ndryshim i vendbanimit, edhe ka qenë shumë i befasishme edhe ajo bastisja, po atë ditë, kur erdhen të gjitha pajisjet nga vendbanimi ku ishte maheret dhe disa nga pajisjet që i kishte Ministri Krasniqi, kur erdhen në zyrën e ti, ndërtet në atë vend ku ju vendasë, se ka një eko, po jenë zëri nga studia juj, në atë vend ku vendës ajte flente, me heret flente Halil Bicaj. Edhe flenin, kam qëtë edhe ushtarate tjerë, se disa herë nuk ishte vend, shkua ku i levizet nga që ndonin të ushtarakve nga veri ju i Shqipëris deri në Tiran, po kryesisht ishte zyrë ku flente Halil Bicaj, dhe ajo zyrë u lirua vetëm për ministrin Ahmet Krasniqi. Ministrin, po e them se, si që cekë të dhe maheret, ata nuk e ka emruar zyrtarisht në anti shkrese, po vetëm gojarisht, kryeministri Bojan Bekushi, edhe pse ne disa herë kërkonim nga Ahmet Krasniqit që të bënd të trysni, pra në Bojan Bekushi, që ta ketë një vendim dhe ai në atë mënyrë të prezentohet edhe para organeve zyrtare, shtetërore Shqipërisë, si i tim, mirë po një gjithë, asë njerë nuk ndodhe, bile ju tregoj, edhe ma vonë se si ndodhi edhe zyrtarizimi i ti pas dekes si Ministri Mbrojtjes.